zgjidhim tani këtë ushtrim. Cili nga çiftimet e paraqitura në figurë shpreh funksion të bashkësisë A në bashkësinë B. Atëherë, vëmë ne që kemi tre lloj çiftime të bashkësisë A në bashkësinë B. Shohim këtë të parin. Dhe ushtrimi na kërkon nëse ky lloj çiftimi paraqet ose jo funksion. Atëherë që të kemi funksion të bashkësisë A në bashkësinë B, duhet që çdo element i bashkësisë A të çiftohet me një element të vetëm të bashkësisë B. Atëherë po të bëjmë ne këtu, në bashkësinë A kemi këta element, 6-ën, 4-ën, 3-shin dhe 2-shin. 6-a, 4-a dhe 2-shi janë çiftuar, nërsa 3-shi jo. Kështu që me njerë, ne këtu mund temi që nuk kemi të bëjmë me funksion. Ako më më tepër, vëmë re që dyshi është çiftuar me dy element nga bashkësia B. Që të kemi funksion, a i duhet të çiftohet me një element të vetëm. Dhe, pra, për kuvizimi i funksionit, kërkon që çdo element i bashkësisë A të çiftohet me një element të vetëm nga bashkësia B. Pra, me këtë figurë nuk kemi të bëjmë me funksion. Shohim këtë figurën tjetër. Në pak të problem një, jo, nuk kemi funksion. Shohim këtë figurën tjetër. Edhe këtu, elementet e bashkësisë A janë po ata që ishin këtu në figurën e parë. Këtë pa qojmë 2. Pra, po ata element kemi 6-ën, 4-ën, 3-ën dhe 2-ën. Edhe në bashkësinë B, po ata element që kishim këtu, 7-ën, 5-ën, 0 dhe 10-ën. Mirë, por çiftimi tani është bërë ndryshe. 6-a përsëri është çiftuar me 7-ën dhe 4-a përsëri është çiftuar me 5-ën. Dërsa 3-shi është çiftuar me 1-shin, edhe 2-shi është çiftuar me 1-shin. Atëherë vëmë re këtu që çdo element i bashkësisë A është çiftuar me një element të bashkësisë B, dhe jo vetëm kaq, po është çiftuar me një element të vetëm. Pra 6-a është çiftuar vetëm me 7-ën. 4-a vetëm me 5-ën, 3-shi vetëm me 1-shin dhe 2-shi vetëm me 1-shin. Kështu që këtu kemi të bëjmë me funksion. Pra, dhe në po themi, po. Dhe pra këtu kemi të bëjmë me funksion. Kalëm të kjo figura tjetër. Edhe këtu, po ata elementi janë në bashkësina 6-a, 4-a, 3-shi dhe 2-shi. Dhe se cili është çiftuar, por më, vëmë re edhe këtu që 4 është çiftuar dhe me 7 dhe me 5. Pra që të kemi funksion, duhet që çdo element i bashkësisë A duhet të çiftohet me një element të vetëm, jo me 2. Pra 4 është çiftuar me 2, kështu që nuk kemi të bëjmë me funksion. Aq më tepër edhe 3-shi, po vëmë re edhe 3-shi, edhe 3-shi është çiftuar me 2 elemente nga bashkësia B. Pra, edhe në këtë figurë nuk kemi të bëjmë me funksion. Kështu që po shnojmë një lodhë këtu. Kaq pra në lidhje me këtë ushtrim.